Mirë, kthehemi tani në studio për të folur për zhvillimet e fundit të politikës. Kam kënaqësinë të bisedoj tani me zotin Aleksandër Çipa, analist dhe njëkohësisht kryetari i Unionit të Gazetarëve. Mirëseerdhët, zoti Çipa, kënaqësi që ju kam në studio. Kënaqësi për mua. Po e nis nga porti i Durrësit, sepse është çështja të paktën e ditëve të fundit që sidomos nga opozita është kapur fort, të paktën në artikulimin dhe fjalorin e saj të të bërit opozitë. Kemi edhe një gafë, siç është parë kjo e zotit Rama, që le të themi për të dhënë një farë justifikimi ose për të veshur me kredite pozitive projektin e portit Durrësit, ka sjell atë të projektin e Zagrebit ku është i njëti biznesmen ndërtues, le të themi kështu. Si po e shet gjithë këtë zhvillim ditëve të fundit? Në fakt jemi në një moment kur marrëdhënia midis opozitarizmit si funksion demokracie dhe shumicës qeverise po jep një lloj efektiviteti. Efektivitet në komunikimin dhe marrëdhënien publike. Ka qenë përgatitur 2 vjet e munguar një gjë e tillë. Akuzat që bëshin prej opozitës në këto 2 vitet e shkuara shpesh sfumoheshin dhe eklipsoheshin nga çështje propagande që vinin prej shumicës në qeverisje, prej qeverisë dhe në mënyrë të veçantë intensifikimit të saj të shpalosjes së projekteve të një pasnjëshme. Në këtë pikë ndoshta kryeministri Rama ishte ndër kryeministrit më aktiv për ekspozimin e punës ditore të tij dhe të qeverisë. Dhe sot jemi para një momenti ku qeveria ka shpalosur në mënyrë më ambicioze ndoshta projekte siç është ky porti të Durrësit, që nga pikpamja e financimit ose shumës financiare në dispozicion të këtij projekti është ndoshta më i madhi në gjithë historinë e shtetit shqiptar. 2 miliard dollar janë të pa përmendur ndonjëherë në aulat e qeverisjeve shqiptare. Dhe në këtë pikpamje ndoshta qeveria ka qenë e papërgatitur tek recenca politike që opozitarizmi po i bën. Dhe faktikisht janë 3 segmente, po e them unë, që janë përfshirë në këtë recencë. Së pari në këtë përfshirje përfshihet edhe në mënyrë të veçantë raportimi i reporterëve të ekonomisë në mediat sociale, por në mënyrë të veçantë dhe në publikime ditore të online-it, një rrjet i palidhur me njëri tjetrin i gazetarëve të ekonomisë, jo vetëm që kanë ekspozuar informacion të detajuar për këtë projekt, për dilemat që mbarten dhe panjohurat që lidhen me të rësinë të përfshirëve në të, por në mënyrë të veçantë tek pikë përkimi i akuzës zyrtare që opozita e zotit Berisha ka lëshuar aktualisht. Së pari për mos dijenin publike dhe mos ekspozimin në dokumentacionin specifik të 60% të financusve që janë të lidhur me këtë projekt. Dhe kjo është një akuzë që duke sikur po ngjis në marrëdhënien publike, në komunikimin publik. Qeveria ka detyrimin jo vetëm moral, por në mënyrë të veçantë dhe ligjor dhe drejt për së drejti ligjor, që të bëj dhe të ekspozoj diagramën e plot të të gjithë dokumentacionit zyrtar që është i lidhur me këtë projekt ose mega projekt, se kështë duhet të themi. Është rasti kur fjala nuk e përfshin dot dimensionin real të një projekti të tilë. Ky mega projekt meriton të shpaloset në gjithë atë që unë duhet të quaj skanimin publik të ti, me detaje. Dhe sfida më e drejt për drejt që mund t'i bëj skepticizmit opozitar Shumica dhe kryeministri Rama. Nuk duhet ketë nervozizëm për këtë gjë, nëse ky është një projekt që vërtet sfidon investimet në nivel rajonal, sepse unë nuk di që të paktën në 5 vitet e fundit në hapësirën e rajonit Ballkanit Perëndimor të kemi një projekt që të kapi një shifër financimi të tillë dhe një investim kaq dimensional sa është ky i portit të Durrësit. Nga ana tjetër, dhe këtë duhet ta themi, ka diçka që lidhet me atë që konsiderohet në marrëdhënie me këtë projekt anti-tabu. Ky është një projekt anti-tabu, se një pjesë e mirë e politikës, po e themi që përqaset tek tradita historike dhe tek modeli që ka krijuar në disa mijëra vjeçar porti i Durrësit, thyen një tabu, tabun e trashëgimisë, po e themi si mark në të gjithë infrastrukturën botërore të porteve detare. Porti i Durrësit është i përfshirë në gjitha guidat historike, arkeologjike dhe turistike të sidomos të transportit në botën e sotme. Qeveria do duhej që këtë PR, po e them, propagandistik të vlerësonte, që evidentoj
se cili është impakti që sillet në dijenin publike, në marrëdhënien ndërkombëtare të transportit detar, në hapësirën dhe në guidat ndërkombëtare të markave portuale, a sjell një pasojë ky spostim i portit të Durrësit. Pra, kjo gjë mendoj unë duhet bëj në jo në një seanc, ndoshta edhe në dy seanca. Dhe nuk është vonë që kjo gjë të bëhet edhe tani, se nuk është i mjaftueshëm vetëm shpalosja e projektit në 3D para një publiku apo para takimeve para elektorale apo le të themi edhe në shfaqjet populiste, por pse jo në një marrëdhënie me ekspertizën pranë, me konsulentët që janë auditor në të njëjtën kohë edhe pjesë e projektit të hartuar për këtë mega investim, që kryeministri të artikulohet për gjitha dilemat, qofshin ato që kanë të bëjnë me objektet, qoft me problemet e pronësisë dhe zhvendosjes së tyre, qoft me pretendimet që lidhen me traditën, le të themi, edhe arkeologjike që ka ky territor, ky mjedis, qoft edhe me këndvështrime të tjera që lidhen me efektet financiare, me impaktin ekonomik, me dëmin ekonomik të shkaktuar nëse jo, me prurjen dhe me specifikimet e në pikpamjen kalendarike të fjalës të leverdis publike që do të ketë në buxhetin publik të vendit. Ne jo pa qëllime nisëm le të themi për atë pjesë të zhvillimeve që i takojnë opozitës, nga e cila sot ka patur një tjetër lajm, sepse është për hir të vërtetës ka për të njëjtin qëllim opozita ju drejtuar gjykatës kushtetuese e ndarë në dy grupime për çështjen e mandatit të zonjës Olta Xhaçka. Këto janë ato detajet që le të themi na bëjnë të na duket utopike ajo çështja e bashkimit që u fol jo shumë kohë më larg. Mendoj që marrëdhëniet e opozitës me kërkesat për, sidomos në rastin konkret me kërkesën për shqyrtimin e mandatit të ministres së jashtme që njëkohësisht është deputete, zonjën Xhaçka, është formësuar tashmë si një kazus politik që i nevojitet opozitës edhe në kontekst të përgatitjes së zgjedhjeve vendore, edhe për të eklipsuar atë diversitet të brendshëm që nuk është vetëm diversitet, por është një krizë e thellë, ndoshta e pasgjithshme pavarësisht nga proceset e tjera me të cilat përpiqet fal edhe talentit politik bërës që ka zoti Berisha për të eklipsuar krizën e brendshme. Ka dy nonsense të cilat sot po komentohen edhe në mediat online dhe në mediat e printuara në Shqipëri për dy kërkesa të cilat bien ndesh në raport me procedurën e shqyrtimit mandatit dhe adresimit në gjykatën kushtetuese. Do duhej që ekspertët e çështjeve juridike të Partisë Demokratike të sqaroheshin aq më tepër që qëndrimet e dy grupeve të brenda Partisë Demokratike divergojnë me njëra tjetrën dhe krijojnë diferenca qoftë në aspektin e procedurës, qoftë në qëndrimin politik të afishuar si qëndrim zyrtar në parlament dhe në marrëdhënie me gjykatën kushtetuese. Mendoj që diversitetet tila në sjelljen dhe procedurat parlamentare e dëmtojnë shumë opozitën dhe bëjnë edhe më të perceptueshme krizën reale që ka në thellësi dhe që kërkohet të mbulohet me përgatitjen para elektorale si që poshojmë edhe tani. Në këtë pikë do duhej që përfaqësuesit e dy grupeve brenda Partisë Demokratike përplasit për çështje juridike dhe të interpretime kushtetuese të evitoheshin, sepse kjo sjell një impakt negativ qoftë në marrëdhënie me elektoratin e tyre, por në mënyrë të veçantë me perceptimin dhe sjelljen institucionale të një partie. Mund të ketë kosto për vetë Partinë Demokratike. Mendoj që po, sepse kjo është kaq që shumica e medieve online kanë filluar ta interpretojnë këtë gjë si një mosdakordsi, që njëri i bie gozhës, tjetri i bie patkohet. Dhe kjo nuk bën gjë tjetër vese çekuilibron, nxjerr jashtë pistave atë energji që do duhet konsumoj për ballafaqimin politik me shumicën në qeverisje. Dy gjërat fundit sa i takon, le të themi, klimës së re që po krijohet dita ditës, sepse afrimi i zgjedhjeve lokale ndikon dhe përditshmërinë e politikës, të vetë partive, të aktorëve brenda tyre, të majorancës edhe të opozitës, qofshin këta. Zoti Rama, çfarë qasje do të ketë, le të themi, kundrejt opozitës në procesin pothuajse zyrtar të fushatës elektorale, do të ketë ai sërish në dorë kartën e të keqes, siç e kemi dëgjuar të artikuloj edhe kohë më parë, pra Meta dhe Berisha janë ata që janë, nëse doni të ktheni të keqen, votojeni. Unë mendoj që këtë po e vlerëson dhe me sa shoh edhe në nën tekstin ligjërimor, në komunikimin dhe takimet ditore publike dhe politike,
ai e afishon këtë gjë, e ekspozon dhe sipas gjasave në mënyrë progresive do të tonoj edhe më tepër në ditët e ardhme, sidomos në muajt kur nxehet tamam situata elektorale. Sepse jemi tashmë në një moment para elektoral, në pamjen kalendarike, po dhe procedurale. Por mendoj që ka dy gjëra për cilat Zoti Rama Mesashofi ka vlerësuar. Ngritja e tonit dhe e motorit të akuzave dhe denoncimeve publike nga krejt spektri opozitar, se tu nënkuptoj edhe dy kahet brenda Partisë Demokratike, por edhe Partinë e Lirisë, por edhe aktorët e tjerë të opozitarizmit publik në vend. Sepse për herë të parë më duhet ta them, këtë ne nuk e vlerësojmë. Aktorët e tjerë të opozitarizmit publik në Shqipëri nuk janë thjesht të përfshirë në skuadronet politik bërse të opozitës, por ama nga akuzat, nga recencat, nga korekturat, nga kritikat që lëshojnë dhe adresimet që bëjnë, një pjesë e mire të tyre përfshien edhe opinionist, edhe ekspert të çështjeve publike, e qojnë, po e themi, fladin në favor të opozitarizmit dhe në atë që unë e quaj atakimin e linjës politike dhe nivelit qeverisës, cilësit qeverisjes. Shumica e Zotit Rama këtë gjithë duhet a vlerësoj, sepse ka shumë çështje të cilat vinë, jo vetëm si perceptim, por dhe si konstatim realist, që kanë bëjnë me problemet e mëdha të shkaktuara nga disbalansat e buxhetimit të bashkive, ka diferencat mëdha. Disa qytete janë më të privilegjuara, disa më të disfavorizuara, të diskriminuara një pjesë e tyre. Së dyti, nuk jemi në momentin, sidomos të mandatit të dytë ose të fundit të mandatit parë qeverisjes, ku projektet tilla që lidheshin drejt për së drejti me përmirësimin e imazhit urban të qyteteve krijuan dhe një perceptim, le të themi, entuziast, sot ka filluar një lloj mënyre, sepse ato ishin investime që nuk dëshmojnë dhe jetë gjatësi, dhe ka filluar një pjesë e tyre të japin shenjat e dëmtimit ose të amortizimit. Pra, në këtë pikpamje ato sjellin impakt, dhe së treti, qeveria vetë duhet marrë në dorë iniciativën për trajtimin e tri çështjeve më të mëdha të me cila përballet në formën dhe brendin e një krize shoqëria jonë. Kriza e parë është, le të themi, zhvendosje demografike të popullsisë nga zonat rurale në zonat urbane, dhe këtu përfshihet pastaj pista kryesore e emigrimit, dhe emigrimi përfshin dy kategori nga më të rëndësishmet për shoqërinë tonë, fuqia punëtore dhe masa rinore. Këto janë meritojnë një program të posaçëm, një program i cili nuk i takon drejt për së drejti programit kombëtar të qeverisjes, por në mënyrë specifik edhe programit të detajuar dhe specifik që mbart qeverisja vendore. Dhe së dyti, që është përsërimi e krizën, nuk mendoj se është ngritur një mekanizëm që të testoj dhe të projektoj përballimin e kategorive në nevojë, e shtresave të shoqërisë në nevojë me efektet e krizës financiare dhe të uljes së nivelit të mirëqenies dhe të ardhurave personale në nivel kombëtar. Këto janë meritojnë që në mënyrë të menjëhershme të ketë. Dhe së treti, që kjo është po kaq e rëndësishme, në Shqipëri ka një bjerje të asaj që mund të konsiderohet ndjenjës së optimizmit social. Ne e shohim që ka një trishtim i cili lidhet, kemi shoqëri që është e frustruar, e pakënaqur, madje unë e kam përmendur edhe një herë tjetër, them, mund të themi depresion social. Pikërisht, në Shqipëri duket sikur janë pakënaqur dhe milionerët. Dhe kjo është një gjë që lidhet me gjendjen psikosociale të shoqërisë, të komuniteteve tona lokale dhe komuniteteve urbane, për cilat politikat tona duhet të kenë një qasje të ndryshme. Nëse një parti e merr përsipër atë që konsiderohet kurimi e botës së gjendjes shpirtërore, e shëndetit moral dhe shëndetit psiqik të shoqërisë në ditët e sotme, do të jetë, besoj unë, një ngritje edhe në pikpamjen e real politikës, por edhe në marrëdhënien e fuqisë politikëbërëse të një institucioni si që janë partitë që tashmë kanë një jetë gjatësi tre dekadë në jetën politike të vendit. E fundit, sa i takon opozitës, ka një krye çështje aty brenda. Pra, le të themi, legjitimimi i udhëheqjes së Partisë Demokratike, e cila është dhe kryesuesja e opozitës në tërësi. Ne shohim që po zhvillohen procese, le të themi, institucionale brenda partisë, siç janë primaret. Pra, është një proces që ka marrë vlerësime pozitive, se takon frymës së demokracisë brenda partisë, një proces që do të nxjerrë kandidatët për në zgjedhjet lokale. Gjithsesi, i takon nota e fundit gjykatës
për të ndarë një herë mirë legjitimimin e leadershipit dhe të udhëheqjes së kësaj partie. Pra, sa vlerë marrin të gjitha ndërkohë këto energji, ndërkohë që gjykata mund të vendosë një skenar tjetër. Mendoj janë dy çështje të ndryshme. Paraprakisht duhet ta themi që ka një proces në lëvizje brenda opozitës. Mirë po, është një proces që ka një pengim të dukshëm dhe shumë kompleks. Një pengim që bjen nga dy arsye. Arsye parë lidhet me status quo-n e udhëheqësisë tradicionale të Partisë Demokratike. Dhe në thelb apo në epiqendër të këtij pengimi është vetë Zoti Berisha, politikani që i ka konsumuar të gjitha, ka elaboruar në kohë dhe në cikle të ndryshme të gjithë ciklin vetjak të një politik bërësi, dhe që Befas është rikthyer me një ambicie për shkak të një konteksti tjetër, madje kontekst ekstra politik, sepse ai është një kontekst në një marrëdhënie politike, kështu diplomatike me një shtetin e fuqishëm dhe nuk ka qenë një proces dhe ngërsh i krijuar për shkakun e tij apo principit të tij brenda partisë vet, pavarësisht se interpretimet janë të tilla. Dhe tashmë kur ai e ka larguar protagonistin që e përjashtoi nga partia dhe protagonistin që e, po e themi, e stigmatizoi si një person që i shkakton një kosto të madhe diplomatike dhe partneriteti në Partisë Demokratike, ai përsëri vazhdon të mbetet ose në kërkim të njeriu që të kërkon ta delegoj apo t'ja pasoj në formën princërore postin e kryetarit të partisë, ose në pritje të dy opsioneve. Një opsion është afat shkurtër, dhe kjo është sipas pikpamjes dhe analizës që bëjun është e lidhur me partneritetin me Zotin Meta, dhe një lidhje afat gjatë ose plan afat gjatë, i cili lidhet me të periudhën post zgjedhjeve vendore të 14 maj të 2023-shit. Në këtë pikpamje, ky plan individual. Një analizë pas zgjedhjeve dhe rezultatet zgjedhjeve që do të ndikojë dhe ecurinë e Partisë Demokratike dhe opozitës në tërësi. Por kjo nuk e zgjidh ngërçin, sepse nuk është një proces çështja e gjykatës, është një ngërç i shkarkuar, i shkaktuar nga ajo që unë dikur e kam quajtur nga humbja për një çast e gravitetit të përfaqësimit brenda Partisë Demokratike. Ky gravitet shkaktoi një tronditje sismike brenda Partisë Demokratike dhe tashmë duhet gjej veten, siç ndodh në periudhat post tërmeti. Dhe kjo është pak e vështirë sepse pengimtari kryesor në pikpamjen e qendresës e status quo-s që kërkon të ushtroj është vetë Zoti Berisha. Dhe edhe pse në pikpamje formale ka hapur një konkurim për pushtetin vendor, pra për përfaqësimin në nivel vendor, nuk e ka një primare për pasardhësin e tij. Në këtë pikpamje mendoj që është, po e them, një predikus i demokracisë për të tjerët, por nuk është një protagonist i mishërimit të demokracisë në interes të tërëve. Unë do të kërkoj mendimin tuaj edhe për diçka të fundit, por ndërkohë do të përcjellet tek shikuesit një zhvillim të ditës së sotme, sepse ka një konstatim që liria e medias në vendin ton vazhdon të përkejtësohet. Ky është një nga konkluzionet e nxjerrë nga partnerët dhe platformës së Këshillit Evropës për sigurinë e gazetarëve pas një misioni zhvilluar dy ditor në kryeqytet në Tiranë. Përfaqësues nga 7 organizata evropiane në mbrojtje të lirisë medias kanë nxjerrë përfundimet e tyre pas takimeve që kanë zhvilluar me shoqatat medias në Shqipëri, me gazetarë, me kryeministrin Rama, gjithashtu deputet Komisionit Medias dhe përfaqësues të AMAS, autoritetit medjave audiovizive, por edhe me përfaqësues të institucioneve, policisë, gjykatës, prokurorisë e tjerë. Sipas tyre, Shqipëria nuk ka asnjë përmirësim të situatës për të mundësuar gazetari të pavarur, por ndërkaq është vlerësuar pozitivisht qëndrimi i qeverisë për të tërhequr nga agjenda parlamentare për paketën antishpifje. Zoti Çipa, jemi në një kontekst mjaft specifik veçantë, se ne themi që ka një ngarkesë gjithnjë periudha përpara zgjedhjeve dhe konstatime të tilla, çfarë na thon për punën tonë? Ka kohë që raporti i medias si pushtet demokracie në marrëdhënie me pushtetet e tjera demokracisë, kryesisht atë politikun dhe ekonomikun, është defektoz dhe është në një gravitet të humbur, në një drejt peshim principial të shembur dhe të rënuar nga dy pushtetet e matan pushtetit të medjave. Edhe këtu e kam fjalën për ekonominë dhe pushtetin. Në raportin e pasqyruar sot nga, po e themi, dërgata, ndoshta me veçanta nga pripamja e përfaqësimit dhe përbërjes europiane në Tiranë, konstatimi për rënje në mënyrë të evidente në indekset e vlerësimit të lirisë medias së Shqipëri është i drejtë. Dhe për herë të parë,
kjo dërgat vuri, po e themi, pikat mbi dy çështje të cilat janë kruciale dhe janë thelbësore për atë që mund të konsiderohet mbrothësinë apo rënimin e mëtejshëm të lirisë së medias së Shqipëri. Për raportet midis pronësisë së medias dhe lirisë së medias, dhe për raportet midis pluralizmit raportues dhe informues dhe institucionalizmit politik të vendit. Në këtë pikpamje, mendoj që ky raport duhet mbështetur. Është e vërtet që në këto dy çështje, në dy aspekte, liria e ka defektin e saj dhe mos funksionimin. Më herët, edhe në cilësinë e drejtuesit të Unionit Gazetarëve Shqiptar, janë shprehur se liria jonë është një lirie pa cilësishme. Dhe rënimi i cilësisë së medias, i raportimit thelluar, i transparencës publike, përmes medjave dhe përmes raportimit gazetarëve, janë të rrezikuara dhe riskuara për shkak të dy presioneve. Një presion lidhet me interesat, të cilat janë të drejtë për drejta të grupeve të interesit që i posedojnë mediat, ose i administrojnë mediat, ose i induktojnë mediat, pra indikojnë, dhe të grupeve politikë bërse, në rasin konkret të mediat. Ka një fatkesisht tregus, do të thoshja unë, shumë do me thënë si kësaj, është fakti që është rikthyer një ndarje si në pikun e tranzicionit post-komunist shqiptar në spektrin medial të vendit, midis medjave pro dhe medjave kundra. Ndërkohë që hapësirat e krijuara për shkak të mundësisë infrastrukturore të online-it do duhej të krijonin, po them, një kontrast midis medjave rigoroze dhe të pavarur në pikpamjen e raportimit dhe interesave raportuese dhe përjashtimit të atyre që mund të konsiderohen sënimeve apo sëmundjeve të censurës dhe autocensurës. Fatkesisht këto janë prezente dhe kaq potencialisht prezente. Në këtë pikpamje do duhej që palët politike dhe në mënyrë të veçantë shumica qeverise të kishte një qasje tjetër në raport me mediumet, të mos përfshinte dhe mos ta bënte qëllim në vetvete atë që konsiderohet aleancën për shkak të propagandimit dhe në një lloj pikpamje krijimit të një trafiku jo formal, po informal, për mënyrën e shpërndarjes së të ardhurave publike dhe donacioneve në formën e reklameve apo shërbimeve publike. Kjo është kaq evidente sa sot, të themi të drejtën, ka akuza publike dhe madje kanë shkaktuar një lloj vetë denoncimi të brendshëm nga mediat dhe aktorët kryesor, madje të përkthelurit në nivele më të larta të drejtimit dhe editorit medias shqiptare. Vini re, ka disa muaj dhe për të mos thënë më shumë se gati një vit e gjysmë, që emrat e njohur të ekraneve shqiptare po akuzojnë njëri tjetrin për indulgjenca në politikën, për përjashtimin e agendave të interesit publik dhe zvendësimin e tyre me agendat të interesit politik dhe çështje të tjera që lidhen qoftë edhe me gjovënien, qoftë edhe me aspektet tjera të cilat janë refuzuese. Për herë të parë, në një raportim kaq publik siç ishte ajo i ditës së sotme nga një përfaqësi prej 7 përfaqësuesish, të cilët në të njëjtën mënyrë përfaqësojnë organizmat më prestigjioze të Evropës së sotme, organizatat e sollën vëmendjen e tyre edhe tek këto çështje, sidomos tek aspekti i interesit pronësor dhe i politikave të imponuara për shkak të interesit ekonomik apo qasjes partneritetit të themi të interesave financiare të pronarve, administratorve dhe politikës, dhe rritjes së efekteve të censurës dhe autocensurës. Ky mendoj që është një qasje shumë serioze dhe që kërkon që edhe reagimet, dhe këtu ndoshta meriton pak një kritikë edhe komuniteti jonë, sepse më herët mendoj që është qasti të ripërmendim nevojën e rikthimit të pavarësisë e editorit shqiptar. Vendimarrjet raportuese dhe përgatitjet e edicioneve informative në mediumet shqiptare duhet të jenë një autoritet autokton i vetë editorve. Ndërsa në të gjithë aulat e proceseve rregulluese dhe vetë rregulluese, në të gjitha rregulloret e brendshme, përfshi edhe në atributet që ka enti rregullator i medias në Shqipëri, nuk merren në konsiderat institucioni i editorit të medjave shqiptare. Dhe kjo është e gabuar. Në botë nuk ndodh kështu dhe aq më tepër në vendet e Bashkimit Evropian. Ju falenderoj shumë që ishit në studio.